Një prej grevisteve të Ballshit ka tentuar vetvrasjen, këtë e ka shpjeguar një prej shoqeve të saj, teksa ajo shprehet se ajo mori një thikë dhe na tha neve të flinim të qeta. Vion të rëndohet situata shëndetësore dhe ajo psikologjike e naftëtareve greviste në Ballsh, të cilat kanë hyrë në ditën e 24 të grevës orisë. Mësohet se një nga grevistet ka tentuar mbrëm të presë damarët, por e kanë penguar shoqet. Bëhet fjalë për Mimoza Muhametaj, me 36 vite punë uzinën e Ballshit. Gratë pohojnë se janë të pashpresa dhe sipas tyre shteti i ka braktisur. Por pas shoqen time, që ka punuar 36 vjet dhe mori thikën, nuk do të harroj derisa të vdes. Të bente atarak, shoqja ime, për bukën e gojës, një çmenduri, një natë më të mërshme që kam kaluar mbrëm në jetën time. Do vazhdoj, sepse nuk kam ku të vetë. Kritika shprehin edhe për presidentin Meta, i cili ishte një ditë më parë në Bylis. Këdi. Morën në një telefonat, në një mesaj? Jo. Që u shtyu nota? Jo, absolutisht, asin që. Vetë për shikoj se vatë 24 ditë e pa një zgjidhje. Dhe akoma më tepër që dije gjithë ditën kemi pritur. Në farë mënyrë e gëzuam kur e morëm vesh para ditës se do vinte Zoti Ilir Meta, menduam se do begenistet na vizitonte edhe ne këtu. Po si ishte e thënë ne. Më e rëndësishme ishte grupi polifonik të vizitoj, të dekoroj, se sa ne këtu. Kreu i sindikatës e naftëtarve Sokol Dauta i ka përmbyllur izolimin për koronavirusin duke ju bashkuar naftëtarve në grevën e urisë. Dauta i rezultoj pozitiv më 23 tetor. Nisur nga situata e rënduar e grave greviste, Dauta i tha se do takohet nesër me naftëtarët për të parë se si do të procedohet dhe për të gjetur mundësinë e uljes në negociata me qeverinë. Shpresojmë që të merret një vendim dhe nga pala qeveritare për të ulur në bisedime, se si do të arrijë dhe se si do veprohet më mbrapa pastaj, ngelet për të parë në bisedime, por njëkohësisht edhe nga vendimi që do të merë naftar, sepse mund të shkojmë në bisedime, mund mos arrijet asnjë gjë. Ne nuk i bëjmë to, edhe nuk do të ketë bisedime për të prishur grevën e urisë. Ne kërkojmë diçka ligjore, kërkojmë diçka të drejtë që askush nga palë nuk na i rrezon dot.